Influencerja e njohur dhe gjithmonë magjepsëse, Benjada Nishani, ka ndezur sërish rrjetin me paraqitjen e saj më të fundit, duke bërë që komentet, pëlqimet dhe reagimet të shpërthejnë në sekonda. Në fotot që ajo publikoi, Benjada shfaqet e shtrirë mbi një shtrat si një divë e vërtetë, duke rrezatuar sensualitet, finesë dhe atë vetëbesimin e ëmbël provokues që vetëm ajo di ta sjellë. Me flokët e rregulluar lehtë, shikimin misterioz dhe pozën që të lë pa fjalë, ajo krijon një atmosferë sikur skena është marrë nga një film romantik, dramatic ku protagonistja është padyshim Benjada. Çdo detaj në foto dukej i studiuar, por njëherazi aq i natyrshëm, saqë ndjekësit nuk mund t'i ndanin sytë. Benjada, e cila prej vitesh njihet për spontanitetin e saj, për energjinë plot jetë dhe për çiltërsinë që e dallon nga të tjerat, këtë herë shfaqet edhe më e guximshme, edhe më glamuroze. Ajo arrin të ndërthurë thjeshtësinë me sensualitetin në një mënyrë që pak influencuese e zotërojnë. Dhe pikërisht kjo e bën çdo postim të saj një ngjarje më vete në shtypin rozë. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.